Croatia. Ma dobrane, me zotin për ora. Ta shofim, atë dalmi dhe i gjosh. Jo për shëndes. Sa? A dhe këtu e kena edhe rollin? Sa pa më rina në fshatin që flik? Vazhdojmë të tje.
Patrioli, kur të nalë kena një plan për me ndrysh një vill vjesh dhe lërësia për dhe zorë është dhe 1700 metra
Bën ana. Sa? Pikaj di. Po vetë ja praj, si ka tani po. Ne, si të davaj ne. Ku të bëjmë pas juve? Ti jam të pajshët. Dhe në qëka im një krut? Da u ishë në më këta u shërraf Dhe ku ka... Dhe ku ka ma qënë pasë si djeqë A që kënë gjurët? Në ki donë? A do që pashtë e pashtë Kemi... Ej... Ka sa mund të altave të përë të da vijë Këtë që kjo? Nduke! Në dhe me s'ka orë dhe Ku e rësaj? Ua e kjo në fre Ja ga, top! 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 A, ushtë sigur ta? Sigur në. Da vajnë e, ma. A, bole. Sa kolibi është për pleki, ka rata. Që që duhet pleka mirë një, kjetër në fuk një më prave, vendin më të mërësit atil se ka kur një. Ma mërë që vështë. Se soni në fretë atje, nazë. A, qka ban e atje? Qka ban atje, ato. Këtu ma sigur të është, këto është Në gjithë që vendi është të që nëzaj e mojë Këtu ekstra në pikar përve më shqevërtu është që lofë Pa ka ma e kitë sigur A tja ali është, alo ma që li jo Këtu atë në 500 metrë dhe si ka dalë Sa po fillun me punimet, me zotin para Pak kemi pak të një koha jo e përshtatshme, po i shalë Nuk në vjeshi Ju përshëndes Çeviş
shkon deri atë. Po ti shon deri. Ne vetë ka dhënë. Kujna ujë, mos e ndran stran. Oo. Rosh, total. Do lë shpak ta mbasim çfarë. Do të di lokun. Si do e to? Si do shto? Çe toj? Po. Po do të vin dom në kushtore. Çan ta. Po do të shkoj mboje. Mboje, do të shkoj. Po ti e vë çetën tuk i vokë. Me të stërin mboje, me sloftë. Po besnik. No, no, no. Ajo është më këto vetë. Atja, ti nuk të Lokacim, lokacim ku jini për momentin. Me Morska visina e kena 1625. Këtu të marrë vila. E ti kena e zere Calkovskët. Ora 5 minuta ishtë djel, nëzet, shtash, u bo, këto të kova. Këtë do të më thamë pjeshka. Te dhejnojet, ja sotu shumë pak. 75 me limon kallë me shtërët. Sos, sos.
Përshëndetje Beni, përshëndetje. Ha ha ha!
puna, vëllai.